Që thëmë drejtën, unë nuk kam qka përçtuar ma tepër nga e që kam deklaruar në mëngjes. Ka qenim ledhe regull të kryesisë e Partisë Demokratike të Kosovës. Kemi diskutuar për përgaditjet e duara për mbledhje në nesër me të këshillit drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, ku do të formësohet edhe qëndrimi për hapat e më të tjeshëm të Partisë Demokratike të Kosovës në kuadër të ndërtimit të institucioneve të reja të Republikës së Kosovës, duke respektuar gjithmonë vendimet e gjykatës kushtetuese, por dhe rezultatin zgjedhor. Është në interesin e vendit ndërtimi i institucioneve stabile, institucione me lera euroatlantike, institucione që punojnë për zhvillimin ekonomik, për progresin e vendit, institucione që sjellin unitet edhe politik, edhe qytetar dhe institucione që janë bashkëpunëse me bashkësinë ndërkombëtare. Këto do jenë kriteret dhe premisat që do të niset Partia Demokratike e Kosovës në kuadër të formësimit të qëndrimit të saj për hapat e mëtutjeshëm që do të e vendimi për këtë do ta merr nëse Këshilli Drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës. Unë pa dashur që t'i adresohem një subjekti apo një lideri, flas në emër të Partisë Demokratike të Kosovës, as ridizajnim e as te kalim të ngërçit nuk mund të ketë pa angazhimin dhe pa një komunikim të drejtë për drejtë me forcën fituese të zgjedhjeve të 8 qershorit. Ky është verdikti qytetar, është opinioni qytetar, janë edhe vendimet e gjykatës kushtetuese, prandaj ne do të punojmë që të nxjerrim vendime që sjellin rezultat për vendin, por edhe për qytetarët dhe në asnjë rrethon rezultat që ndonjë pretendim i ri çon në një bllokad të re të këtë panevojshme që kemi kaluar tash 5 muaj. Pra nuk duhet që përmes pretendimeve të reja të gabuara të shkojmë në bllokada të reja. Unë vazhdimisht kam ftuar gjithë liderët politikë të interesuar për të ulur dhe diskutuar për çështjet e ndërtimit të institucioneve të reja dhe mesazhi im gjithmonë ka qenë për liderët dhe partitë e interesuara të qendrës së djatë, prandaj në këtë drejtim ne nuk jemi përjashtues, por do të jemi ofruar kuptimin e komunikimit dhe presidenti ka luajtur rolin e vet aktiv dhe dinamik dhe pozitiv dhe do të përgjigjem thirrjeve për të ulur, për të diskutuar, për të gjetur zgjidhjen e duhur. Kjo çështje legale, nuk është çështje politike, afati kohor. Faleminderit shumë.